ky njeri ishte i dehur. A i kishte pirat shumë kur ushtria meksikane arriti të hynë në ferin e shenjt të vëndit ku ishte fshehur. Dhe teksa i larguan një ushtar më vonë do të kujtonte sa i ishte kthyer duke kërcënuar e duke i thënë, ti nuk e ke idenë se me kë po ngatrohesh. A i ishte Santiago Meza Lopez, një nga figurat më misterioze dhe më të rëndësishme në botën e krimit të narkotikve. A i ishte aq i rëndësishëm sa vetëm disa ditë pas kapjes së tij, një fraksion i armatosur i kartelit Hitman u përpoq ta nxjerrte atë nga qelia, por pa sukses. Tani nëse jeni duke pyetur veten se pse antarët e kartelit donin ta shpëtonin, do t'ju themi sepse ai njeri ishte legjendari El Pozolero, prodhuesi i zjerjes së njerëzit, zotrues i artit të zhdukjes së trupave. Për të kuptuar se si një njeri si Santiago u bë El Pozolero, për të kuptuar se çfarë është prodhuesi i zjerjes dhe pse ai rol ishte aq i rëndësishëm për kartelët, do të na duhet së pari të shohim disa kontekste. Ky kontekst hyn në formën e ngjarjes që pasoi rënjën e kartelit të Guadalajara. Në fundin e viteve 80, ky njeri, Miguel Felix Gallardo, u arrestua dhe kjo shkaktoi ndarjen e kartelit të tij në tre fraksione të ndryshme. Njëri nga fraksionet e tij ishte karteli jashtëzakonisht famkeq Arellano Felix, i cili kontrolloi nga vëllezrit Ariano. Ky çift dinamik kontrollonte rrugë të rëndësishme tregtare nga Tijuana në Baja Kaliforni, rrugë tregtare që edhe karteli Sinaloa gjithashtu e donte. Ky rivalitet në mënyrë të parashikueshme u bë i dhunshëm dhe kështu futi kohën e dhunës ashtu siç nuk ishte parë ndonjëherë në Meksik. Nga rëmbimet në atentate dhe çdo sulm që mund të imagjinoni. Njerëzit po vdisnin me mira dhe shumica të pafajshëm. Kartelët do të hidhnin trupat e tyre në lumenjt që bllokojnë sistemet e kanalizimeve dhe varja e tyre nga urrat ishte një pamje që të vret syt, derisa një ditë trupat ndaluan për shkak të vëzhguesve të rastësishëm. Kjo do të ishte një gjë e mirë sepse sa më pak trupa, aq më pak viktima. Pavarësisht kësaj, njerëz vazhdonin të zhdukeshin, mesatarisht 30.000 njerëz zhdukeshin çdo vit nga viti 1996 deri në fund të viteve 2000 nga karteli dhe të gjitha këto zhdukje lidheshin me dhunën. Rastet e personave të zhdukur u grumbulluan dhe autoritetet u gjendën përball një pyetje që ato vetë nuk kishin një përgjigje për të. Ku ishin të gjitha ato trupa? Santiago Meza Lopez ka lindur në Sinaloa, Meksik në vitin 1964. Si shumë Sinaloa në ato kohë, edhe Santiago lindi në varfëri dhe për t'i bërë gjërat akoma më keq, ai kishte 9 vëllezër e motra. Në sajt të këtij realiteti të vështirë të detyruar, Santiago bëhet i pavarur në një moshë shumë të re. Në kohën kur ai ishte i rritur, Santiago e kishte vendosur veten si një murator dhe ai ishte aq i mirë në punën e tij saqë diku nga fundi i viteve 80, ai kapi vëmendjen e antarëve të organizatës të sapo formuar Ariana Felix. Fillimisht ai u bëri disa punë dhe pastaj ai mori më shumë punë duke u kujdesur për kuajt e tyre. Dy gjërat që bien në sy tek Santiago në atë kohë ishte mentaliteti i tij këmbësorve dhe etika e tij e pabesueshme e punës. A i ishte besnik i përkushtuar dhe i mbartur për të nxjerrë punën e tij me aq efikasitet sa shefat e tij filluan të kuptojnë që ai do të ishte i dobishëm për më shumë se sa thjesht të kujdesej për kuajt. Kështu që ata vendosën të sillnin atë në bashkësinë e tyre dhe ai u bë një tregtar droge për organizatën Ariano Felix. Shumë shpejt ai u rrit në detyrë si oficer droge që mbikëqyrte depot e drogës së kartelit brenda Tijuanës që i përkisnin kartelit. Kjo ishte jashtëzakonisht një punë rrezikshme, por disi Santiago arriti të mbante të dyja, edhe kokën edhe punën e tij. Gjatë kësaj periudhe, konflikti mes Ariana Felix dhe rivalve të tyre, karteli Sinaloa kishte arritur në një pikë të nxehtë. Disa mijëra njerëz u vranë në harkun kohor të disa muajve dhe trupat e tyre të prishur ishin shpërndarë gjithandej nëpër qytet. Ky nivel i lartë dhune e vuri ushtrinë dhe policinë meksikane në gatishmëri të lartë dhe madje tërhoqën edhe vëmendjen e institucioneve të zbatimit të ligjit amerikan si DEA dhe FBI-a. Kartelët filluan të kuptojnë urgjencën e situatës së tyre dhe nëse ata nuk do të mund të gjeni një metodë efikase për azjesimin e trupave, këto trupa do të ishin gjurmë për ata dhe do të qonin në kapjen e tyre.
Kështu në 1996, vëllezrit Ariano kërkuan këshilla profesionale nga kriminal të huaj misterios që kishin përvojë në zhdukjen e trupave. Këshilla e tyre ishte djallëzisht e thjeshtë. Në vend të hedhjes të larg të trupave, ata u than të kthejnë mishin në past dhe të bluajnë kockat për ta plurosur. Kjo metoda zgjesimit të trupave ishte frymzuar nga horrori i Hollywoodit dhe kjo ide i goditi vëllezrit Ariano. Kjo ishte një metode zgjuar dhe me kosto efektive dhe nuk do të linte asnjë provë të ADN-s që mund të gjurmohen tek ata. I vetmi problem ishte besimi. Ata kishin nevojë për dikë që mund t'i besojnë këtë detyrë të thjeshtë e të poshtirë, sepse nga njëra anë do të ishte një angazhim afatgjatë dhe nga ana tjetër një grumbull të mbledhur të trupave që lutën ta zgjesohen. Vëllezrit Ariana caktuan bosët e drogës Efrain Perez dhe Jorge Aureliano Felix me detyrën për të gjetur dikë të përshtatshëm dhe zgjidhja e dukshme në ato kohë ishte Santiago Meza Lopez. Kështu që ata organizuan një eksperiment të vogël me personin e zgjedhur. Ata e quajtën projektin e tyre Manhattan. Santiago u ftua në një dhomë që kishte të mbushur një kazan cilindrik 200 litra me një tretësir gryese të kaustikës, sot të përzirë në ujë dhe një dy kimikate të tjera. Atëherë Santiago ishte urdhëruar të ithe një copë të madhe mishi në tretësir dhe të përzjente derisa të ishte e tretur plotësisht. Tani nuk mund të tregoj se çfarë po ndodhte në kokën e Santiagos teksa drejtonte këtë eksperiment të çuditshëm, por jam i sigurt se ishte mjaft vetë shpjeguese sepse 6 muaj më vonë Santiago u thirr për një eksperiment të dytë. Ishin të njëjtat kushte përveç dy gjërave. Aty ishte një audiencë që do të mësonte dhe do të punonte ngushtë me Santiagon dhe gjithashtu në vend të një copë mishi, subjekti i eksperimentit të tyre ishte një viktimë e vdekur. Santiago u udhëzua të zhvishte viktimën dhe ta hidhte trupin në fuqi me 200 litra tretësir korozive. Të gjithë shikonin se si lëngu shkumonte dhe u kthye në të kuqe dhe e lan trupin brenda lëngut gjatë gjithë natës. Në kohën kur ata u kthyen të nesërmë në mëngjes, ajo çfarë kishte mbetur nga kufoma ishte një rrëmujë shkretë, një llumi organik dhe disa fragmente kockash që dilin jashtë. Eksperimenti kishte funksionuar. Puna filloi pothuajse me një herë. Gjatë 3 muajve të ardhshëm, Santiago u bë kreu i këtij divizioni të azgjesimit dhe u vendos të merrte $600 në javë. Kjo ishte pagesa e tij për zhdukjen e qenieve njerëzore. Kur biznesi po ecte mirë, Santiago u ngrit më lart në detyrë duke marrë rreth 30 trupa në muaj dhe ato trupa duheshin dorëzuar në vendin e paracaktuar. Ose me një telefonat ose blitz të fenerit, ai do ta dinte vendin e sakt për të zgjedhur kufomat që do të dispononte. Santiago gjithmonë siguroi që ai të kishte mjaftueshëm solucion, kështu që ai bleu fuqi nafte dhe doreza lateksi që mund të zgjasni një vit dhe gjithashtu maska kundër gazi për të mbrojtur veten e tij dhe ekuipazhin nga tymrat dhe era e tmerrshme që vinte nga trupat e lëngëzuar. Zjerja e trupit shpesh shkonte rreth 8 orë për t'u tretur dhe ajo që shpesh lihej prapa ishin kocka, copa të dhëmbëve apo thonjë të cilat Santiago pastaj do t'i diqte dhe do t'i varroste në fusha. Dhe në këtë moment Santiago fitoi pseudonimin El Pozolero. El Pozolero përkthehet në dikë që bën pozole. Pozole është një zjerje meksikane e bërë nga homini dhe mish dhe përbërës të tjerë për zbukurimin dhe procesi trazimit të trupave në këtë përzjerje duke dhe ndjetë shumë si të trazoni një tengjere me pozole në zjarë. Fuqit e njerëzve të lëngshëm ishin të mbledhura nga kamionqina në nëmbulesën e natës dhe hidheshin nga shkëmbind dhe kanjone ku askush nuk do ta imaginonte të kërkonte. Dërsa Santiago fitoi më shumë përvojë në këtë tregti makabre, ai krijoi një sistem kullimi më efikas sepse mbetjet ishin shumë të rënda për të. Lëvizja e Santiago ishte e kujdesshme për vetë faktin që jetoi mjaftueshëm pa marrë një arrestim dhe nuk u dha kurrë një arsye shefave të tij për t'u ankuar për të. Në disa pika gjatë kësaj rutine makabre, Santiago filloi të punonte drejt për drejt për krejtësisht të pamëshirshmin Teodoro Garcia Simental, i cili shkoi nga alias El Teo dhe ka punuar për organizatën e Ariana Felix. Specialiteti i El Teo ishte zhvatje dhe rrëmbim dhe shumica e viktimave të tij të rrëmbyera shpesh përfunduan në fuqitë e Santiagos. Kështu që kishte një kuptim që Santiago ju përgjigja ti.
Megjithatë, në 2008, më shumë se 12 vjet pasi Santiago së pari filloi lëngëzimin e trupave për vëllezrit Ariano, El Teo pati një dështim të madh me organizatën dhe kaloi në anën e kartelit Sinaloa. Rëmbyesi mjeshtër filloi të punonte për El Chapo dhe ai mori Santiago së bashku me të. Tani Santiago ishte prodhuesi kryesor i zjerjes në kartelin Sinaloa. Kjo do të thoshte se ai tani do të ishte duke zjerë ish kolegët e tij, njerëzit që ai dikur ka punuar. Ishte një rast klasik i besnikërisë ndaj dollarit dhe asgjë tjetër. Pothuajse një dekadë autoritetet nuk e kishin iden kush ishte El Pozolero. Në 2005, dy rrëmbësit që punonin në Naldeo ishin kapur dhe marrë në pyetje. Ata pranuan rrëmbimin dhe vrasin e tre personave para se t'ja dërzonin një kreu të një ekipazhi pastrimi i quajtur El Pozolero. Dëshmia e tyre dhe përshkrimet të ollësishme të Santiagos e ndihmuan qeverinë për të zbuluar identitetin krijues të zikës dhe ajo bën një objektiv me prioritet të lartë në disa vende. Përfundimisht ajo vendosi numri 20 në listën e më të kërkuarve të FBI-s. Megjithatë, Santiago ja doli të shmangej për 4 vjet derisa ai rëshiti. Në 2009, Santiago, El Teo dhe antar të tjerë të ekipazhit ishin duke festuar në lagjin e sezonit të bajës, duke luajtur muzikë me zë të lartë, me punonjësit e seksit, kur dikujt të afër të tyre i dha bakshish policia dhe i njoftoi ata për identitetin e komshive të zhurmshëm. Policia njoftoi me njëherë ushtrinë meksikane, por megjithatë, përpara se ushtarët të mundin të kapnin skuadrën, dikush alarmoi El Teo dhe ai iku me 30 nga njerëzit e tij. Por Santiago ishte shumë i dehur dhe shumë i zën duke gatuar ushqim deti për të vënë re shokët e tij duke ikur. Ai u kap me 25 janar. Ai rrëfeu para hetuesve se kishte lëngëzuar mbi 300 viktima dhe kur ai u parakalua në publik, ai u ndje shumë keq dhe qau duke ju lutur Zotit për falje dhe duke u kërkuar falje familjeve të viktimave që kishte zjerë. Sipas tij, ai nuk ishte një përbindësh, ai nuk ishte një vrasës apo edhe një tregtar droge, ai ishte thjesht një burr duke bërë një punë për të vënë ushqimin në tavolinë, por askush nuk po e besonte atë. Nga njëra anë, këtë e ka bërë të ditur familja viktimave të tij. Santiago kishte refuzuar të bashkëpunonte me policinë dhe refuzoi të zbuloj vendodhjet e viktimave në të cilat ai lëngëzoi. Thënë thjesht, ai nuk pranoi të spionoj. Pastaj ishte çështja e pretendimit të tij se ai kishte lëngëzuar vetëm 300 viktima. Padyshim kjo ishte një gënjeshtër dhe arsyeja që ishte një gënjeshtër ishte për shkak të një vendi të quajtur The Chicken Cop. Ishte një zonë në qytetin Maclovio Royas Baja në Meksik, ku Santiago instaloi sistemin e kullimit dhe derdhi viktimat e tij të zjera. Në thelb ishte një varrez për njerëzit që ktheheshin në lëngë. Me fjalet e tij ishte djalli ai që lëviste mbetjet njerëzore sepse ata peshonin shumë. Pasi gjithçka ishte pastruar, i ruajtëm, madje edhe fuqitë e kullimit të cilat ishin të lara me ujë të nxehtë sepse mbetjet u mbërthyen në tubacione. Santiago e ka përdorur atë vend për të paktën një vit e gjysmë derisa ushtria meksikane sulmoi vendin. Megjithatë nuk gjetën çdo gjë sepse ata nuk e dinin se çfarë duhet të kërkonin. Në gusht të 2017 u gjetën tre varre të reja me të paktën 7000 fragmente njerëzore dhe 2000 dhëmb, dhe kjo ishte ajo që konfirmoi frikën e autoriteteve mbi numrin e trupave të Santiagos. Ishte jo 300, por ishte në 10ra mijëra. Më vonë të paktën 14 deri në 15000 fragmente eshtrash u gjendën në një zonë tjetër që përdorte Santiago, e cila quhej La Galeria. Në 2012, Santiago Meza Lopez u dënua me 10 vjet burg për akuza lidhur me krimin e organizuar. Pavarësisht se mbetjet janë të lëngshme, gjenden ende çdo muaj dhe pavarësisht se Santiago nuk e mohoi krimin e rënd, ai nuk u akuzua për zjerjen e kufomave. Arsyeja vonesës është një mister, por disa njerëz kanë teoritë e tyre. Qeveria ka qenë e implikuar me kartelin disa herë në të kaluarën dhe ka shumë që besojnë se disa individë të korruptuar brenda në qeveri që janë ende në mbrojtjen e tij. El Pozolero do të dalë këtë vit pas plotësimit të dënimit 10 vjeçar dhe ka shumë frikë, sidomos nga familjet e viktimave të tij. Në momentin që do të bëhet një njeri i lirë, të gjitha këto familje do të kërkojnë drejtësi dhe eshtrat e të dashurve të tyre.
Nuk ka gjatë sa që ta bëjnë të marrë fund, por vetëm koha do ta tregojë nëse El Pozolero do të përgjigjet për krimet e tmerrshme që ka bërë.